Ekipi e misionit linja Shqip ka ulltuar drejt Shqipëris ku me kontributin e mërgjimtarve njërës nga shumë familjet e prekura nga tërmeti i vitit 2019 i është ndërtuar shtëpia. Familja Pesantarshe e Shpëtim Gjigjes në fshatin Gjorm të bashkisë së Kurbinit ka pranuar qelsat e shtëpisë së re, e cila u ndërtua nga Shoqata Shqiptare Kosova nga Fulda e Gjermanisë. Shpëtim, qelsat për t'i dhurojmë sot, shtëpisë të ka ndërtu nga ne, e gëzosh, e uroj që këtë shtëpi vetëm gëzimet këtë. Zotu e bëhëmbor, me gjithë familje, me gjithë stafin e juaj. Faleminderit. Po që e bërë shof, e gëzofshe. I në rrugë, në gëzime, gjithë lënë për një familje e një jetën të anë. Faleminderit. Hajde, shpëtim. Kjo është dhoma pritjes, kuzhina. Tu i kje gjitha. Këto është dhoma e fëmijëve, dhoma e djalit. Falënderit, e gëzofshe edhe jo, veç në gëzime. Kjo është dhoma tjetër për fëmi. Ta shkallojmë dhomen tjetër. Këtu është dhoma juve. Edhe këtu është të kompletume me gjitha. Më ndërë qofshë. Këtu banja është vetëm. Këtu e ki lavatrishen, i ki gjitha. Me uj të ngrot, me gjitha gjonat. Faleminderit. Shpëtim, si po duket shpia? Ja, e mirë më duket. Falëndërët e gjitha ata që mërën pjesë me ndërtimin e kësaj shpije. Falëndërët e gjithë shëqatën. Falëndërët. E gjithë për kush ka punu në këtë shpije. Falëndërët. Zotë i rujt. Jo një moftë, kush ka pëndërbu më shpije. Falëndërët. Edhe ju e gëzofshe, e shalavesh në gëzime. Shumë, zotë i rujt gjithëve. Falëndërët. Qa keni mendu në atë kohë vitin e kalumë, kur kom qenë këto? Keni mendu që nuk do të arrijet bëhet kështu, apo? Se kena menu ose do të hymë këtë farë shpije, vërç Zoti jo një moftë me të në të minjet. Qa kushtet vështira kemi qenë. Kur ju kemi vizitu herën e parë, dhe më thamë, kemi vendosë aty për aty që murën për Shqipër të jam dërtojnë për shtëpi, duke po gjendin e ranë që ishë, edhe prejkme nga tërmeti, edhe kushtet tjera që ishin vështira, edhe vendosëm që t'ju morëm juve si familje edhe t'ja ndërtojmë shtëpi. Zotë i rujt, e gëzofshe, e ju bekoft, zdo hapë që t'jedhni. Faleminderit. Njam i lumtur se me kene barë një shtëpi shumë të bukur. Dhe? Edhe me kene dhërua një telefon. Atër dojë ju përshojmë që jeni të emocionuar. Falëndirë qëmë për respektin e gjithëve këtë mërkulli që keni bo dhe Zotë ja është për bleft. Gjithëve si shoshat dhe tonë që kanë kontërbu. Zotë ja është për bleft gjithëve. Por në qëfar kushte ishte kjo familje para më shumë se një viti? Të prekur nga këto kushte, mërgjimtari merr vendim që të rënoj shtëpia vjetër dhe të bëhej një e re.
Atëherë, zoti Blakaj, si erdhë deri te selektimi, sepse ne dim që këtu gogja familje, gogja shtëpi janë prekur nga tërmeti, si erdhë, si e vlerësut apo e ndatë mendjen për të ndërtu, apo për të marrë për si për këtë shtëpi, apo kësaj familje, keni si ka ardhë deri te ky vendim? Deri te ky vendim ka ardhë, sepse ne vizituam edhe disa familje tjera, mirë po, kur erdhëm këtu dhe vizituam këtë familje, pam një gjendje shumë të rëndë, edhe shtëpia ishte larg rrugës kryesore, infrastruktura ishte shumë e dobët dhe na shtyva ajo edhe kushtet që ishin këtu. Që ta morrim përsipër i këtë familje, që të ndërtojmë këtë shtëpi sepse nuk kemi shku të ajo që ta morrim një shtëpi afër rrugës, ku është më lehtë ndërtohet apo të kryhet më shpejt. Kjo na ka shtyr më shumë sepse duke u nisë te ajo që mos mbetet kjo familje pa shtëpi për shkak të rrugës keqe që është apo të kushteve të vështira që ishin këtu gjatë ndërtimit që ne i bëm. Kjo na ka shtyr më shumë ti do të thotë që ta morrim si ndërtim. Pra vendimin në kuadër të vendimit kjo ju fillimisht kontaktuat edhe zyrtarët komunal këtu apo si? Po, kemi kontaktuar edhe zyrtarët komunal, edhe kemi marrë një përkraje më një herë nga ta për shembjen e shtëpisë dhe më një herë edhe fillimin e ndërtimit të saj, sepse ishte edhe këtu një procedurë që duhet ndjeket, do të thotë, mbaz rregullat që i kanë, sepse ishin disa objekte edhe caktuar që ishin të pabanueshme edhe ishin të regjistrume për shkatrimin e tyre, kështu që neve në ulecu kjo që të fillojme njëherë punimet. Pra, shtëpia vjetër ka qenë mu këtë pjesë apo në vend tjetër? Shtëpia vjetër ka qenë mu këtu, vetëm e kemi bë zgjerimin e saj edhe ngritjen e themeleve, për shkak se kjo zonë gjatë të reshore ka vëshime edhe tash nuk ka mundësi që ta me ruaj këtë pjesë këtu, ku është shtëpia. Kemi bon një ndërtim, do më thonë, me standarte të kohës dhe nuk kemi kërsy asë një gjo sa i përket ndërtimit. Unë e di që ju me siguri e kuptoj që jeni gogja modest kështu, po mund të në thoni ndërsa është me interes edhe për antarësin dhe për publikun e gjerë, sa ka shkuar kjo investim? Vlera dheri tash ka më rritë, do më thonë, 38.000 euro, duke pas parasysh edhe këto pjesë e oborrit, shtëpisë, këtë përgjësi që ka janë përfundume deri këto. Dhe të thotë, ka morë një kosto, sepse, si që thashtë edhe me parë, ishte larkësia shtëpisë, të më thonë, ku ndodhemi një këtës, e keni pa dhe vetë, edhe ka rritë kostën, të më thonë, edhe ajo. Si kryesi si vendoset që bëhe kjo? Po, kryetari i shoqatës kishte vizituar disa zonat që ishin të prekura nga tërmeti edhe kishte lokalizuar këtë familje që ishte tepër rënd e prekur nga tërmeti edhe që nasolli disa informacione ku ne në shoqatë propozuam që t'ju ndihmojna me ato që ishin të grumbulluara në shoqatë edhe kështu vendosëm që të ndihmojmë kësoj familje këtu në Shqipëri. Në pranim dorëzimin e shtëpisë i pranishëm ishte edhe drejtori urbanistikës në bashkinë e Kurbinit, Benard Palaj. Si kanë rritë procedurat, sa ju konsideroni si një person që i keni ndihmu, i keni lehtësu procedurat për të ardhë deri te kjo? Që momentin e parë që kemi pas kontaktin me Fundacionin Kosova, kemi munduar të përshpejtojmë me gjithë procedurën duke trajtuar me procedurën e rindërtimit në bashkinë e Kurbinit dhe hapat kanë qenë shumë të lehtë duke qenë se edhe ky ishte fundacion i bërë nga mirëgjimtarët e Kosovës edhe është trajtuar në kohë rekord për lehen e ndërtimit, por e kemi ndjekur dhe procedurën e rindërtimit këtu dhe dua t'i falenderoj me zemër për kontributin e madh dhe për punimet që janë vërtet cilësore dhe nuk është një punim që pëndimojmë dikë dhe t'i bëjmë shpinë, për janë punime seriozisht cilësore dhe cilësia më e mirë që ka në treg. Dhe cili është mesazh juaj për këtë? Ju falenderoj me zemër, me emër gjithë banorëve të Kurbinit, se jo vetëm këtu, për ju i në gjendë pranë që më ishte 6 nëntor dhe në kanë ndimu shumë
qytetarët nga Kosova, mërgjimtarët, dhe ju falenderoj me zemër që në kohë aq të vështirë sa ishte Bashkia Kurbinit, ju na u gjendët pranë si vëllezër si gjithmonë. Faleminderit me gjithë zemër, faleminderit UK, të fala shumë gjithëve. Faleminderit shumë për juve, për angazhimin tuaj. Faleminderit. Ju keni qenë një mbikëqyrës i kësaj shtëpie dhe gjitha punimet janë bërë gjatë gjithë periudhës. Ju keni qenë personi këtu që jeni marrë me këto punë. Sa kohë ka zgjatur kjo dhe si kanë qenë? Pa. Ne kene fillu, dhe me thonë, me datë 22 tetor, punimet që kene fillu këtu, dhe koha ka qenë shumë e vështirë, faktikisht shi dhe probleme. Ndërtimet janë bërë me kushtet europiane, dhe me thonë, falenderojmë kryesisht shoqatën e Kosovës së Fulda, që ka dhënë një nim kontribut për këtë familje të varfër, e personalisht kryetarin e shoqatës UK Blagën, që ka dhënë kontributin kryesor, edhe kena pas rezultate edhe koha s'ka bërë, dhe të shtetë kena bërë, ka shku 6-7 muaj, s'ka se në kohë e kese, kanë punu shumë mirë, dhe më thamë me kushte europiane, shpia është komode, kretë, e kompletume, i falenderojmë shumë edhe i herë shoqatën, që ka dhënë kontributin për ndërtimin e shtëpisë, edhe kryetarin e shoqatës. Do më thonë, shumë faleminderit dhe respekt e ka nga gjithë to që ka kontribu, veçanërisht Kosova që ka dhënë kontributet, vlezitan, se këtu do më thonë, nuk ka pas asi lojgja, jenë shumë të maru, të smun e fukarej. Shpje u ka pas dëmtu nga tërmeti dhe këta kanë menu si shoqat me ndimu. Do më thonë, i faleminderit shumë edhe Zoti është përblef të gjithë. Zoti Blakaj në vazhdim ka rëfyrë momentet që kishte vizituar personalisht zonat e prekura nga tërmeti. Ku pas këthimit të ti në Gjermani, kishte organizuar një mbrëmje humanitare të cilën e kishte raportuar edhe RTK. Në ditën e dytë që ndodhi tërmeti, në ditën e dytë unë erdha në Shqipëri, vizitova zonat, këtu ku kishte ndodhë, sidomos nga Foman, ishte një shkatrim, masovikisht ishte. Edhe vizitum ato zona, edhe zona tjera, edhe sjellëm disa ndihma, edhe gjithato ishin në emrin e shoqatës Kosova. Dhe po atë dit, kontaktu me kryesinë e shoqatës dhe antarë që i kemi shoqatës për një mobilizim, për një organizim ndihme financiare, dhe thëtë për ndihmë në Shqipëri. Po atë dit është organizu në Fulda, në Gjermani, një mbledhje, ku dhe në atë mbledhje janë mbledhë një mjeste financiare të konsiderueshme. Mandej me kthimin tim në Gjermani, takimet i kemi pas të vazhdueshme me shoqatën, edhe kemi pas edhe festën 28 nëntorit, ku ne si shoqatë nuk e kemi anulu, por e kemi festu duke shndru ato në një manifestim humanitar, dhe mjetet që janë grumullu aty i kemi dediku për fondin emergjent që kemi. Dhe pastaj kemi marr kontaktet tona me familje siç e thoi ka më herët, me disa familje tjera dhe erdh dhe vendosëm këtu ku jemi sot për ndërtimin e kësaj shtëpie këtu. Kështu ka shku gjithë organizimi jon edhe deri te përfundimi i këtij objekti, kësaj shtëpie këtu te familja Shpëtim Gjigjaj. Por si rezultati i asaj vizite, tashmë familjarët kishin ditë gëzimi dhe falënderimi për kreun e shoqatës. Jo, falënderoj shumë nga zemra për shoqatën, se kemi prit këtë ndërtesë kaq të mirë, të bukur, dhe Zoti ju ndihmoft gjithëve. Veçanërisht UK-n dhe kush ka kontribuar dhe punuar në shtëpinë tonë. Pra tani fëmijët tuaj kanë një shtëpi, kanë një ambient tjetër. Sigurisht. Se imagjinosh këtë ambient kaq të bukur, të hapur. Zoti ju ndihmoft dhe ju urojt. Zoti ju ndihmoft dhe ju urojt. Faleminderit, egzoshe dhe. Faleminderit. Mira, falenderojmë shumë shoqatën e Kosovës. Jo vetëm personin për shembull si ka kontribuar, po gjithë kosovarët kanë kontribuar në vendin tonë. Falenderojmë këtë person që ndihmoi këtë familje shumë e varfën dhe e pa besueshme, po e vërtet, me këtë shtëpi që i ndërtoi ky. Ky djali ta gëzoi, ai qofti i nderuar, pas faqen e bardhë, Zoti
e ndihmoft gjithmonë dhe pas mirësi në gjithë jetën e tij. Por cili është mesazhi kur qëllimi i kësaj shoqate u bë realitet? Mesazhi im është që të punojmë dhe të kontribuojmë edhe në vende të tjera, në Kosovë, në Maqedoni, Shqipëri këtu, dhe të vazhdojmë këso projekte që të mos ndalemi nëpër familjet e varfëra apo nëse ndodhin gjëra që kanë ndodhur në Shqipëri me termitin kështu në radhë. Të nderuar shikues, ndoqët kështu momente gëzimi ku falë mërgimtarve, familja Gjigja nga fshati Gjorm u bë me shtëpi të re.